komunikimi me deputetët e opozitës, si është jashtë kameras dhe me liderin historik, ti e përmendë zotin Berisha, ke patur disa shpërthime si e the, do e diku dhe unë të mirë kuptoj, sepse të gjithë paka shumë që jemi në jetën publike, jemi përballë me sulme dhe me kritika edhe nga opozita dhe nga majoranca, po në rastin konkret je përballë nga opozita. Ke patur ndonjë komunikimet jashtë kamerës, ndonjë episod që mund ta ndajmë apo fare? Nuk. Më ka lënë shumë të qetë. E kam thënë që më ka mërzitur pak që nuk më ka ngacmuar më. Mendoj që ai ka një zgjuarsi politike që i vjen nga eksperienca, që i vjen nga gjithë bagazhi politik që ka e që pa diskutim nuk mendoj se ka njëri që t'ja vërë në pikpyetje në dyshime aq më pak jo unë. Dhe mendoj që në 2-3 herët e para që patëm një lloj ballafaqimi edhe në parlament, e ka kuptuar që nuk është ajo historia të cilën vendosit ma vishte, e ka kuptuar dhe ja kanë thënë dhe ata të vetët se këtë ma kanë thënë burimet e sigurt të andej që ore mos u merr me advice apo e ngre advice. Sepse pa diskutim që ne njerëzit që vendosim të kemi përballë flasin shumë për ne. Pra në momentin që ti vendos të merresh me dikë dhe ta kthesh në kundërshtarin tënd politik, ti e ke ngritur në nivelin tënd atë kundërshtar, sepse praktikisht i ke dhënë kreditet për të marrë me të. Dhe nuk është pak që një figurë e re të mundet që të merret vetë i vetmi, mendoj unë, që i kanë ngelur Partisë Demokratike. Kështu që në këtë sens, mendoj që ai ka bërë disa llogari dhe disa bilance dhe ndaj ka vendosur të mos merret më me mua, duke kuptuar në vetvete dhe budallëkun e madh të një tymnaje e cila nuk kishte fije fare ku të lidhej. Kështu që unë e kam ndier atë indiferentizmin e tij, më shumë e kam ndier sikur ka thënë ta bëra tani këtë dhe po të lë rehat. Gjë që në fakt ka ndodhur edhe me disa kolegë tjerë të Partisë Demokratike, tani shumë gjëra arbër nuk artikulohen, por kuptohen. Korridoreve të Kryesisë Kuvendit, ku ne bëjmë komisionet apo qoftë edhe në parlament, unë kam arritur të kuptoj sot një dashamirësi nga kolegët e opozitës, dashamirësi në sensin e asaj që nuk qenë kjo që na u tha që ishe. Se ky është historia kur ti paragjykon një njeri pa e njohur fare, edhe pa e ditur kush është. Më lejo të them një eksperiencë personale me emrin tënd, pa të njohur më herët. Kemi bërë një intervistë bashkë në një televizion tjetër ku ishe kandidate dhe pyeta, mora dhe nga Partia Demokratike se kështu funksiononte, me zyrat e shtypit, mora dhe nga Partia Socialiste dhe më dhanë emrin tënd. Dhe më thanë është për PS-n. Më thanë një është një re e talentuar, do dëgjosh për të. Gjithsesi nuk të njihja, që ti jem realist dhe patëm një emision kam shumë duke qenë i pari. Po, ndër të parët ka qenë sigurt. Dhe ti dole shumë mirë, gjithashtu dhe profesorët që ishte Partisë Demokratike.